Ish kryeministri i Maqedonas Nikola Gruevski ratiset në Hungari ku kërkon azil politik pas vendimit të gjykatës speciale të Shkupit për ta dërguar në burg për korrupsion. Ai deklaroi për autoritetet se ka marrë shumë kërcënime për jetën. Majoranca deklaron se presidenti i Republikës nuk ka marrë syje për të mos e dekretuar ministrin e brendshëm rasti i emërimit të Dritan Demirajt si ministër teknik pasi kishte fituar gjyqin për të kthyer në detyrë si ushtarak aktiv, favorizon Sander Leshin. Banorët e Unazës së Re që kundërshtojnë prishjen e shtëpive nga projekti zgjerimit të rrugës tentojnë të hyjnë në bashki. Kryebashkiaku Belia deklaron se nuk ka tërheqje nga projekti dhe akuzon Partinë Demokratike për nxitje të protestave. Kopje edhe në testimin për gradën komisar në policinë e shtetit. Një ankesë e disa oficerëve pranë Komisionit të Apelimit detyron drejtorinë e përgjithshme të anulojë të gjithë konkursin. Thellohet bilanci i viktimave nga zjarret masive që kanë përfshirë Kaliforninë. Autoritetet flasin për 44 viktima e mbi 228 të zhdukur. Shkatërimet janë të mëdha, një vatër zjarri afrohet Los Angelesit. Lojtarët e Kombëtares refuzojnë të komentojnë akuzat e trajnerit Panucci për mungesë komunikimi mes tyre, por thonë se kombëtarja është në tranzicion. Lilaj Gjimshiti shprehen optimist për ndeshjen me Skocinë. Ju përshëndes të gjithë, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Është shfaqur në Budapest ish kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski, i shpallur në kërkim ndërkombëtar pas dështimit të policisë për ta gjetur në banesën e tij. Vetë Gruevski e ka dhënë lajmin e ratisjes në Hungari në rrjetet sociale, duke thënë se ka marrë gjithashtu shumë kërcënime për jetën. Ish kryeministri i Maqedonas Nikola Gruevski ka marrë strehim politik në Hungari. Të paktën kështu shkruajnë mediat maqedonase duke i referuar burimeve pranë ish kryeministrit. Autoritetet nuk po arrinin ta gjenin prej 8 nëntorit kur ai duhej të paraqitej në burg për të vuajtur dënimin me 2 vite, dhënë nga gjykata penale e Shkupit, i shpallur fajtor për abuzim me tenderat kur ishte kryeministër. Nga Hungaria, Nikola Gruevski bëri publike përmes Facebookut arsyet pse e kërkoi azilin. Ditët e fundit kam marrë një numër të madh kërcënimesh me jetë. Unë jam në Budapest dhe kam kërkuar azil politik nga autoritetet hungareze. Gjithmonë do t'i qëndroj besnik kauzës së Maqedonisë, asnjëherë nuk do të kthehem mbrapa. Autoritetet e shpallën në kërkim mbrëmjen e të hënës pas urdhër arresti të lëshuar nga gjykata e Shkupit. Të premten Parlamenti i Maqedonas nuk arriti t'i heqë imunitetin e deputetit Gruevskit, pasi nuk u arrit 2/3 e votave. Megjithatë, gjykata penale kërkoi që ai të burgosej. Nikola Gruevski u shpall fajtor në muajin maj për rastin tanku i akuzuar për abuzim me fondet publike lidhur me automjetin tip Mercedes-Benz të përdorur prej tij. Avokatët mbrojtës dështuan të anullonin ekzekutimin e urdhër arrestit. Tashmë ish kryeministrit i mbetet si shpresë vetme falja nga presidenti Gjorge Ivanov. Por më tepër ne do të kemi në këtë moment në lidhje të drejt për drejt kolegen ton nga Klan Maqedonia Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, të përshëndes, a është bërë kërkesë nga autoritetet maqedonase për ta kthyer Gruevskin të vuajë dënimin vendin e tij? Përshëndetje. Atëherë një gjë e tillë ende nuk është konfirmuar këtu nga autoritetet relevante të Maqedonisë dhe ende nuk e kanë firmuar njëherët edhe mesazhin i cili e postoi ish kryeministri Nikola Gruevski në Facebook se ai mesazh është relevant apo jo. Nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe nga Ministria e Punëve të Brendshme ende nuk kanë konfirmuar në qoftë se ish kryeministri Nikola Gruevski gjendet në Budapest, mirëpo vetëm kanë paralajmëruar se janë në kërkim dhe janë duke vërtetuar, janë duke kontrolluar në qoftë se mesazhi të cilin e ka postuar ai është autentik për të kërkuar nga autoritetet hungareze në qoftë se ai ndodhet atje. Një gjë të tillë nga Ministria e Punëve të Brendshme kanë theksuar se ish kryeministri Nikola Gruevski nuk i ka kaluar kufit dhe vendkalimet kufitare nuk i ka kaluar në mënyrë legale, që le të nënkuptohet se ai ka dalur jashtë kufive të vendit në mënyrë ilegale. Gjithashtu edhe nga Prokuroria Speciale publike kanë theksuar se presin edhe qëndrimin e autoriteteve të Hungarisë për të vërtetuar në qoftë se ish kryeministri Nikola Gruevski ka kërkuar azil politik në autoritetet hungareze.
Xhamadije, derisa të vërtetojnë, le të themi, të gjitha këto informacione, nëse vetë Gruevski ndodhet apo jo në Hungari, por pse Hungaria si zgjedhje e tij? Atëherë edhe në opinion dihet se ish kryeministri Nikola Gruevski ka pasur edhe një bashkëpunim të ngushtë, një lidhje të ngushtë me kryeministrin hungares Viktor Orban, ku edhe para disa muajsh i njëjti kryeministri hungares e ftoi ish kryeministri Nikola Gruevski në Budapest, mirë po për shkak se ishte konfiskuar edhe pasaporta e tij për shkak të disa rasteve gjyqësore, ai nuk mundi të shkojë. Mirë po gjithashtu edhe kryeministri hungares e ka përkrahur edhe disa fushata të VMRO-DPMN-s gjithsesi në periudhën kur ish kryeministri Nikola Gruevski ishte edhe në qeveri, pra ka përkrahur edhe fushatën e tij, kështu që le të nënkuptohet se kanë marrëdhënie të mira. Mirë po shtrohet pyetja se me çfarë pasaporte ka kaluar ai kufit. Këtu në opinion jo zyrtarisht flitet se ish kryeministri Nikola Gruevski posedon pasaportë bullgare, mirë po flitet se ai posedon edhe pasaportë serbe pasi para ardhjes së tij në pushtet para vitit 2006 ai ka qenë edhe këshilltar në qeverinë e Serbisë. Xhamadije, të falenderoj për raportimin dhe informacionet që përsolle në studio. Dalemi në zhvillimet politike, dekretimi Standërleshi si ministër i brendshëm sipas mazhorancës nuk ka më arsye pse të vonohet. Kreu grupit parlamentar socialist Taulant Balla thotë se shumica nuk ka marrë ende një vendim për Vitore Tushën të propozuar nga presidenti për të marrë kreun e KLSH-s. Mazhoranca është e bindur. Tani presidenti i Republikës nuk ka më asnjë pengesë për të dekretuar ministrin e ri të brendshëm. Nuk besoj që ka më nevojë për të vonuar dekretimin e zotit Leshi në këtë afat të dytë pas ribërjes propozimit për të tejkaluar një problem që u krijua, unë kam thënë, ndoshta pa dashje nga ana e presidentit të Republikës. Teksa socialistët presin dekretin e presidentit, ata duhet të shprehen dhe për propozimin e tij për kreun e KLSH-s. Edhe pse e vlerësojnë kandidaturën e Vitore Tushës, shumica ende nuk e ka një vendim politik për votën në parlament. Dilema lidhet me faktin se zgjedhja e Tushës si kryetare e kontrollit të lartë të shtetit mund të rrezikojë nisjen nga funksionimi të Këshillit të Emërimeve në drejtësi, pasi ajo është e vetmja antare e gjykatës kushtetuese që e ka kaluar vettingun pa u ankimuar. Ne do të ndjekim një procedurë sipas kushtetutës dhe sipas rregullores për të vijuar me shqyrtimin e këtij dekreti. Nuk do të ketë as vonesa, por as nxitim. Mazhoranca pritet vendos brenda dhjetorit për propozimin e presidentit për kreun e kontrollit të lartë të shtetit. Si arsye të mos dekretimit të Standërleshit në postin e ministrit të brendshëm, presidenti ka përmendur faktin se ai ishte një ushtarak i shërbimit aktiv, por një rast i ngjashëm ku presidenti ka vepruar ndryshe nga rasti i Standërleshit është emerimi i kolonel Dritan Demirajt në postin e ministrit të brendshëm. Presidenti i Republikës Ilir Meta dha si arsye të mos dekretimit të Standërleshit se i ministri i brendshëm në propozimin e parë të bërë nga kryeministri faktin se ai ishte ushtarak i shërbimit aktiv. Vetë Leshi sqaroi nëpërmjet një letre drejtuar kreut të shtetit se ai nuk e kishte këtë status pasi ishte larguar nga funksioni në forcat e armatosura me dekret presidencial dhe për ta rifituar statusin e ushtarakut aktiv i duhej po një tjetër dekret nga presidenti, gjë që nuk ka ndodhur deri më tani. Leshi kishte fituar gjyqin me ministrin e mbrojtjes për rikthimin në detyrë, por nuk ishte kthyer asnjë ditë vetme në funksionet e tij ushtarake. Një rast i ngjashëm, por kur presidenti ka vepruar ndryshe nga sa ndodhi me Standërleshin, është ai i emërimit të kolonel Dritan Demirajt në postin e ministrit të brendshëm. Kolonel Demiraj u dekretua si ministër teknik nga presidenti Bujar Nishani në 22 maj të vitit 2017, një muaj përpara marrjes së kësaj detyre, në 23 prill të vitit që shkoi. Ai fitoi gjyqin kundër ministrisë së mbrojtjes, që e kishte larguar nga detyra dhe gjykata vendosi që ai të kthehej si kolonel aktiv në forcat e armatosura. Sot me rastin e rikthimit si kolonel aktiv në forcat e armatosura, kam dëshirë të ndaj me ju disa mesazhe. E drejta vonoi pak, por më në fund u vu në vend, shkruante Demiraj në 23 prill. Por megjithëse gjykata urdhëroi kthimin e tij në detyrë si ushtarak i shërbimit aktiv, presidenti Bujar Nishani e dekretoi si ministër, pasi ministri e mbrojtjes
nuk e ktheu asnjëherë në detyrën që i takonte sipas vendimit të gjykatës, çka do ta bënte atë realisht një ushtarak aktiv. Dhe në këtë kohë, kushtetuta kishte të njëjtin në fuqi, që ndalonte që një ushtarak i shërbimit aktiv të kandidojë apo të zgjidhet ministër apo deputet pa hequr dorë më parë nga detyra. Sandër Leshi dha të njëjtat argumenta në letrën drejtuar presidentit, duke thënë se ai nuk e kishte ushtruar asnjë ditë funksionin e ushtarakut, që nga momenti që ishte shkarkuar nga detyra, pavarësisht vendimit të gjykatës. Leshi sqaroi presidentit të Republikës se ai hiqte dorë dhe nga karriera e tij ushtarake dhe se aktualisht e kishte statusin e të liruarit nga shërbimi aktiv ushtarak dhe se tashmë nuk ka asnjë pengesë ligjore që të përmbushet funksioni kushtetues i emërimit si ministër i brendshëm. Ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë Luigi Soreka do t'jetë i ftuar mbrëmjen e sotme në emisionin Opinion në një intervistë me gazetarin Blendi Fevziu. Ambasadori Soreka ka tashmë vetëm 8 javë që mban këtë pozicion në Shqipëri dhe duket se ka gjetur kohën që të integrohet plotësisht në situatën që po kalon vendi ynë. Ai ka punuar në Palermo në fillim të viteve 90 dhe ishte i angazhuar me antimafian. Ambasadori ka njohur nga afër gjykatësin Falcone, por puna e ka lidhur me Borselinon. Soreka ka folur për shumë çështje të rëndësishme që lidhen me luftën kundër krimit organizuar dhe kapin e bosëve të mëdhenj të mafias. Është ndalur tek mënyra si të gjurmohen parat e pista, vetingu, Ministria e Brendshme. Ambasadori i Bashkimit Evropian ka folur edhe për të ardhmen europiane të Shqipërisë dhe ato që do të ndodhë në qershor të 2019-s. Sonte në orën 22, Luigi Soreka përballë Blendi Fevziut në Opinion. Banorët që preken nga projekti zgjerimit të unazës së re kanë protestuar sot sërish para bashkisë duke tentuar të futen madje edhe në ambientet e saj. Në një deklarat pas protestës, kryetari i bashkisë Erion Velia i tha se nuk do të ketë tërheqje nga projekti, duke akuzuar Partinë Demokratike për nxitje të protestave. Për të tretën ditë radhazi, banorët e zonës së Astirit protestuan para bashkisë së Tiranës kundër shembjes së banesave dhe bizneseve që preken nga punimet e unazës së madhe. Në një moment ata tentuan të futeshin me forcë në ambientet e bashkisë, duke u përplasur edhe me forcat e policisë bashkiake. Pas ikjes së protestuesve, kryebashkiaku Erion Velia i doli në një konferencë ku akuzoi Partinë Demokratike se po nxit banorët kundër një projekti që e ka firmosur vetë, kur Lulzim Basha ishte kryetar bashkia. Dëgjoja njerëz aty që unë e di ku e kanë shtëpinë. Mitingash, me Lulzim Basha kryetari i bashkisë. Letrat për unazën. Taulan Zaneli ka qenë drejtor në këtë bashki, Luli e kishte vënë këshilli teknik. Po si mund të jenë kaq hipokritë? E kanë bërë vetë këtë. Thirrja ime për gjithë banorët që po përdoren padrejtësisht dhe që po përdoren mish për top dhe mos u përdorni nga Luli. Velia tha se banorët me dokumenta pronësie do të dëmshpërblehen, ndërsa familjet e tjera do të trajtohen nga programet sociale. Do ngelemi në epokën e gujit, pse se disa njerëz që kanë zaptuar aty nuk pranojnë kompensimin që po japim. S'ka shans. Kemi ofruar si Bashkia e Tiranës 3 vite qeran. Për ata që s'kan asnjë letër, pra që kanë zaptuar tokën e dikujt tjetër, 28 vjet ishte fest, pa asnjë pagesë, pa asnjë lek, pa asnjë taks. Dije që në kota dil Çarçanit. Tu kalon rruga. Sipas kryebashkiakut Velia, projekti unazës madhe që përfshin punimet nga shkolla teknologjike deri tek rreth rrotullimi i Shqiponjës do të lehtësojë trafikun e rënduar në kryeqytet. Shpenzimet publike vitin e ardhshëm do t'jenë 5.9% më të larta se këtë vit, ku 4.4 miliardë lekë e zë vetëm mirëmbajtja e rrugëve. Ministri i Financave Arben Ameta ka konfirmuar gjithashtu rritjen me 7% të pagave në arsim dhe shëndetësi. Infrastruktura, arsimi, shëndetësia e bujqësia janë sektorët që do të marrin më shumë para nga buxheti i shtetit për vitin 2019. Ministri i Financave Arben Ameta i tha në Komisionin e Ekonomisë se shifra në rritje janë parashikuar edhe për mirëmbajtjen e rrugëve. Së bashku me projektin e Bankës Botërore për mirëmbajtjen e rrugëve, do të afroj si asnjëherë më parë më shumë financim për mirëmbajtjen e domosdoshme dhe cilësore të rrugëve nacionale, që do të kalojë në nivele gati 4.2 miliard lekë. Ameta ju ndal edhe tek rritja e pagave në shëndetësi e arsim, që për 2019 do t'jetë në masën 7%. Në vitin 2019 planifikohen në nivelin 80.6 miliard. Fondet për pagat e edukatorëve do të rriten me 9.1% në raport me 2018-ën, ndërsa ndarja e fondeve për çdo bashki do të bëhet me një formulë që mbështetet kryesisht në numrin e nxënësve përfitues.
Përmes një sistemi të ri të instaluar në dispečerin qendrore, OSHE-ja do të monitorojë online të gjitha proceset e punës, nga parandalimi defekteve, monitorim dhe manovrim të rrjetit elektrik, fiderave dhe kabinave, si dhe monitorim e operim online të prodhimit të heceve. Investimi që ka vlerën e 187 milion lekëve u pa nga afër nga kryeministri Rama dhe ministri i infrastrukturës Damian Gjiknuri. Me sistemin e vjetër, kryeministri tha se veprimet kryheshin në mënyrë manuale dhe ishin mjaft të ngadalta, ndërsa ambientet e reja të operimit smart ofrojnë mundësi për operim online të gjitha proceseve të punës. Sistemi do të fillojë me 6 nën stacione dhe pritet që brenda vitit 2019 të ketë mbi 50 nën stacione. Gjykata e krimeve të rënda pritet të lexojë vendimin për Emiliano Shullazin dhe 4 bashkëpunëtorët e tij. Togat e zeza janë tërhequr për vendimin, më herët avokatët e të pandeurve, Gilmando Dani, Endrit Qyqa, Endrit Zela dhe Blerim Shullazi lexuan mbrojtjen. Të gjithë mohuan akuzat, duke i quajtur të monitoruara provat e paraqitura në proces nga prokuroria. Gjatë leximit të pretensës, rreth një muaj më parë, prokuroria kërkoi 64 vite burg në total për 5 të pandeurit. Për Emiliano Shullazi nuk kërkuan 17 vite burg, 15 për Gilando Danin, 11 për Endri Qyqen dhe Endri Zelën, ndërsa për Blerim Shullazin 10 vite heqëliria. Konkursi i policëve për të fituar garën komisar do të anulohet dhe pikërisht arsye ka qenë kopimi i policëve që kanë bërë në testimin e parë. Punojësit e policisë që konkuruan më datë 7 nëntor për të fituar gradën komisar, do u duhet ta zhvillojnë edhe një herë testimin. Me këtë urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliut, që mban datën 13 nëntor, është anuluar konkurimi i parë me arsyetimin se është cënuar integriteti i testimit me shkrim. Mësohet se kanë qenë 3 oficer policie që janë ankuar pranë komisionit të apelimit se procesi ka qenë i parregull dhe më pas janë drejtuar edhe SHQB-s në Ministrinë e Brendshme. Sipas tyre, gjatë testimit ka patur komunikime mes konkurrentëve dhe për këtë kanë kërkuar që ky proces të shpallet i pavlefshëm. Po kështu ka dyshime se teza e testimit është shpërndar para se të zhvillohej konkurimi. Pas kësaj, me urdhër të Veliut është vendosur që testimi i radhës të zhvillohet më datë 15 nëntor. Fillimisht për këtë grad kanë konkuruar 420 oficer policie për 130 vende vakante, por që nuk janë sqaruar mbi procedurat e anulimit të testit të parë. Testimi është zhvilluar në ambientet e Akademisë së Policisë dhe është monitoruar nga afër nga drejtues të lartë të policisë së shtetit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Franca i ka kërkuar falje Serbisë për trajtimin që është bërë presidentit Vučić në ceremoninë e 100 vjetorit të përfundimit të luftës së parë botërore. Ambasadori francez në Beograd është shprehur i habitur me pozicionimin që është bërë presidentit Thaçi në ceremoni. Ambasadori francez në Beograd kërkoi falje publike për trajtimin që protokolli shtetëror francez i bëri presidentit Vučić në ceremoninë e 100 vjetorit të anëpushimit të luftës së parë botërore në Paris. Beogradi nuk e fsheu pa kënaqësinë që organizatorët francez e ulën presidentin serb në një vend më pak të dukshëm se ai kosovar. Nuk e di ç'ndodhi në Paris. Thaçi mbasi ishte në fokusin e kamerave. Ishte një gabim për të ardhur keq dhe i lutemi presidentit Vučić dhe popullit serb të pranojnë ndjesën tonë. Megjithatë, Frédéric Mondoloni thotë se Franca është një aleate historike e Serbisë. I qëndrojmë shumë pranë Serbisë që humbi 1/3 e popullsisë në luftën e parë botërore, 62% të meshkujve. Presidenti ynë Macron do të vizitojë Serbinë në fillim të dhjetorit. Kjo ka rëndësi të madhe sepse asnjë president francez nuk e ka vizituar Serbinë në 17 vjet. Në ceremoninë të dielës, Thaçi u ul në radhën e dytë prapa liderëve më të rëndësishëm botëror si Trump, Merkel, Putin dhe Macron, të cilët gjithkohës ishin në fokusin e kamerave të mediave ndërkombëtare.
Përgatitjet e kompanisë amerikane ExxonMobil për të nisur shpimet për gaz në detin e Qipros kanë rritur tensionet në rajon. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan tha se Turqia nuk do të toleroj asnjë provokim, por nga ana tjetër jashtë për ka qenë edhe reagimi i homologët e tij grek. Kërkimet për naftë dhe gaz që po kryen kompania amerikane ExxonMobil në bllokun e 10 të ujrave detare në veri të Qipros kanë shtuar sërish tensionet me Ankaran, e cila dëshiron pjesën e saj të përfitimeve. Pretendimet e palës turke bazohen në një interpretim të veçantë, sipas të cilit shtetet ishullore si Qipro kanë të drejta vetëm në një rrip të ngushtë prej 12 miljash, ndërsa shtetet kontinentale deri në 200 milje. U bëjmë thirrje miqve tanë të mos na provokojnë. Për këtë çështje kemi konflikt interesash. Në vallën e deklaratave ka hyrë edhe Greqia. Presidenti grek Prokopis Pavlopoulos i kujtoi Turqisë se çdo shkelje e ujrave territoriale greke është cënimi i kufive të Bashkimit Evropian. Καθορισμός θα γίνει με βάση τη συνθήκη αυτή. Greqia ka të drejtën e patjetërsueshme për të zgjeruar ujërat territoriale sa herë që e shet të përshtatshme. Çdo cënim i këtyre kufive nga Turqia cënon kufit e Bashkimit Evropian. Ankaraja pretendon se Greqia po shfrytëzon padrejtësisht edhe ujërat detare libiane, duke i marrë këtij vendi 39.000 km2 hapësirë detare. Thellohet bilanci i viktimave si pasojë e zjarreve masive që kanë përfshirë Kaliforninë. Autoritetet flasin për 44 viktima dhe mbi 228 të zhdukur, teksa dëmet materiale janë të konsiderueshme. Konsiderohen si më të rëndat në historinë e Kalifornisë zjarret që kanë përfshirë prej të premtes shtetin federal amerikan. Bilanci është thelluar në 44 të vdekur gjatë orëve të fundit, teksa ekipet e emergjencës po kërkojnë në shtëpitë e djegura. Por numri i viktimave pritet rritet gjatë orëve në vijim, pasi aktualisht 228 persona rezultojnë ende të zhdukur. Më e rëndë situata është në qytetin verior Paradise. Flakët po përhapen me shpejtësi të ndihmuara edhe nga erat që arrin deri në mbi 60 km/h. Zjarret po përparojnë drejt jugut. Mbi 57.000 banesa rrezikohen në zonat periferike të Los Angelesit. Mbi 300.000 banor janë evakuuar deri më tani, ndërsa flakët kanë shkëmbuar mbi 50.000 hektar pyje. Përshkallëzohen tensionet në rripin e Gazës pas vrasjes së një komandanti të Hamasit. 5 persona u vranë dhe disa të tjerë u plagosur nga përplasjet mes ushtrisë izraelite dhe Hamasit. Militantët e Palestinës hodhën mbi 300 raketa në territorin izraelit gjatë natës, duke vrarë një person dhe plagosur 10 të tjerë në jug të Izraelit. Izraeli u kundërpërgjigj me 70 sulme ajrore kundër objektivave të Hamasit, që vranë 3 persona dhe plagosën 2 të tjerë. Tensionet janë konsideruar si më të lartat prej konfliktit të 2014-s. Një 33 vjeçar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është dënuar me burgim të përjetshëm pasi pranoi se kishte vrarë gruan shtatzën dhe 2 vajzat e tij të vogla. Ai fillimisht i kishte dalë në media duke pretenduar se bashkëshortja e tij thjesht ishte larguar nga shtëpia. Ky 33 vjeçar amerikan akuzohet për 9 vrasje, 3 prej të cilave makabre. Christopher Watts ka pranuar se ka vrarë 2 vajzat e vogla, 3 dhe 4 vjeç, si dhe bashkëshorten Shannon, 15 javëshe shtatzën. Rrezikon të dënimin me vdekje, por gjykatësit e Colorados e dënuan me burgim të përjetshëm pasi në sallën e gjyqit pranoi krimet pas muajsh hetime. Deri më sot ai kishte dalë shpeshherë në media duke u hequr si i pafajshëm, duke pretenduar se bashkëshortja i kishte ikur nga shtëpia. Si a kam iden ku kanë shkuar, fëmijët e qeshura atyre janë jeta ime. Shpresoj që ajo të jetë në një vend të sigurt. Nëse është dukur, dua që ajo të kthehet bashkë me fëmijët. Ai e vrau bashkëshortën dhe 2 vajzat pas një zënke më 4 gusht në shtëpinë e tyre në Denver. Trupat e tyre u gjetën të groposur rreth 2 javë më vonë. Hetuesit gjetën provat mjaftueshme për ta arrestuar më 15 gusht. Ditari Jana Frankut do të ngjitet në skenën e teatrit të Metropolit duke filluar nga data 15 nëntor. Ditari më i famshëm në botë do të qëndrojë në skenë për 16 ditë. Është e çuditshme të mos dalësh kur për jashtë. Të mos vraposh, kërcesh, bërtasë shkur. Ashtu si kur të ishte shkruar sot, përshkrimet në ditarin e Ana Frank arrin ta mbajnë zemrën në peshë. Skena e teatrit të Metropolit është kthyer në dhomën ku 13 vjeçarja filloi të tregojë jetën e saj në ndominimin nazist të Europës, në ato faqe që u kthyen në një prej zërave, se si ne e kujtojmë një nga periudhat më të dhimbshme të historisë njerëzore. Kanë kaluar 76 vite, por Vanessa Guri sikur vërtet të kishte përjetuar procesin e rritjes në izolim të një vajze të re,
në mes të kaosit të luftës dhe përndjekjes etnike, arrin ta sjellë në skenë me shumë origjinalitet Ana Frankun. Unë dhe Ana kishim goxha të përbashkëta. Mendoj se gjërat më kryesore ishin ndjeshmëria që kemi ndaj gjërave që duam dhe karakteri fort. Në interpretimin e Myzafer Ziflës, Mariana Kondit, Bruno Shllakut, Klea Konomit e aktorëve të tjerë, teksti fitues i çmimit Pulitzer, shkruar nga Goodrich dhe Hackett, në regjinë e Armela Demaj do t'i sjellë publikut shqiptar nga 15 nëntori, një copëz reflektive nga jeta e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore. Ndoshta edhe bota po kalon një fazë, siç që kalova me mami. Një shfaqje që të emocionon deri në sekondat e fundit të saj, derisa të gjithë në shtëpinë e Ana Frank, pa frymë dhe të tmerruar, kuptojnë se frika e tyre më e madhe është për realitet. E pabesueshme, por edhe e vërtet, një 35 vjeçar japonez është martuar me një figurë kompjuterike, ndërkohë nga ana tjetër shumë popullore në vendin aziatik. I veshur elegant, i lumtur, ky 35 vjeçar japonez po pozon pranë bashkëshortes së tij. Sapo është martuar me gruan e ëndrave, popstarin e njohur japonez Hatsune Miku. Vetëm se ajo nuk është qenie njerëzore, por një hologram ose ndryshe një personazh i krijuar në kompjuter. Akihiko Kondo madje ka vënë unazën nuses së tij në versionin e një kukulle, pasi këngëtarja nuk ka një version tridimensional dhe performon zakonisht vetëm fal një software-i i njohur si Vocaloid. Por kjo nuk e ka ndalur të riun të bëjë ceremoni në të cilën morën pjesë 40 persona, edhe pse martesa nuk ka vlerë ligjore. Gjithsesi, Akihiko e sheh veten një bashkëshor si të tjerët, i cili jeton me gruan e tij dhe ndan përditshmërinë me personin që do. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.